Banor, duke qenë se disa prej jush janë shumë të mirë në imitim, sonte ju do të organizoni një program me imitime ku secili prej jush do të zgjedhë një banor brenda shtëpisë për ta imituar. Si fillim, ju do të përgatisni një skaletë se cili banor do të imitojë kë, dhe me rënjën e gongut do të mblidheni në living dhe të nisni programin. Okay. Pra, gjithkusht mund të imitoje një person. Vetëm një person mund të imitohet. Po, të gjithë, edhe mund të zgjidhim vetëm një person. Pra, nëse ti zgjedh Julin, po, s'ka rëndësi, ti është vetëm një person mund të imitohet. Po. Tani ne dim se këtë do të bësh të pamundurën të imitosh, se gjithë kush do të imitohet, edhe mund të imitojmë një person. Pra, imitimi do jetë këtu para gjithve dhe do të zgjasi diku tek 2-3 minuta dhe duhet ketë një kuptim, pra një fillim, mes dhe fund. Duhet jetë, mund të jetë një situatë që mund të ketë ndodhur, duhet duket si një mini story, do më thënë që do të imitojmë këtu, edhe... Tani, më falë pak, gjatë të formatës është komplet vetëm monolog të saj. Po, po. Komunikime të kjerë. Jo, vetëm ti këtu edhe të lutëm duhet ta marrim me shumë seriozitet këtë gjë, sepse do kemi, është ajo orari ku shumë njerëz mund të jenë duke shikuar edhe duke na ndjekur. Sa të bëjnë dy persona? 2-3 orë kemi. Jo, vetëm një person mund të imitohet, një person do të imitoj një. Jo, nuk lejohet. Po, kam pyet. Me gjithë tani, dhe do të jemi të pandryshushëm deri në rënjën e gongut. Po, do t'a pys nëse nuk ndryshohet dot, por duhet të zgjedhim gjithë se kusht një person. Po, duhet të zgjedhim që t'jemi qartë edhe pastaj edhe mund të praktikojmë këto 2-3 orë deri sa bjerë i gongu dhe do të vim këto ta prezentojmë me njerëzit. Egla, do të zgjedhim, a ki zgjedh vesën që ka zgjodhe? Okej, pa. Atëhere, Egla do bëj Julien. Julia, këtë do bësh ti? Unë zdi të imitoj fare një. Po, duhet... Ok, Rozen. Roza. Po, bëj Hedi, e lam Hedi do të imitoj. Mund të bëj me rallë që gjithë kusht jemi qartë. Atëhere, Julia, Rozen. Roza, këtë do imitosh ti? Hedi. Hedi do imitoj Romeo. Romeo, këtë do imitosh ti? Rikën, ti do bësh Franceskin. Franceska. Po, Juli më bëj më të lutem se bëj shumë të zekë. Juli ka fationin më s'keni. Kom do bësh ti, po thojnë. Cash më se keni vendost, nëse do një pak kota, me ndoni. Folni me njëri tjetëri, me ndojni që t'jemi qartë. Ok, dhe po pys dhe nëse do mundemi të ndryshojmë më vonë. Jo, gjithë se cili mund bëjmë vetëm një, dhe nuk mund të imitojmë dy persona. Dy persona nuk mund të imitojnë një person. Unë kam vetë. Unë e zgjodha një. Unë zgjodha në një. Ja, po zdi, asë tjetër, pëse mund të bëjt tjetër, kërë të mund të bëjt të bëjt shumë mirë. Do të bëni ndo një praktik parë si të vendosim, kush e bën më mirë kë? Do një praktik vogël të bëjmë? Po, Fatjon, ti bëja rjollën se të është një gjithë zërë ju. Janë, këpi do të s'kjallë, që kejtë, dhe në kohë. Bërë një një tjetë i sësë. Oke, unë kam vajnë shumë të në zërë. Jo, janë, këpi do të s'kjallë. Gaj që është një gjithë zërë i thashër plakë, më ndër rjollën. Sa ko kemi? Kemi disa orë, 2-3 orë. 2-3 orë dhe i sa të filloj? Po.